تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله الذي أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا وأمرنا أن نستهديه صراطه المستقيم صراط الذين أنعم عليهم غير المغضوب عليهم اليهود ولا الضالين النصارى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالدين القيم والملة الحنيفية وجعله على شريعة من الأمر أمر باتباعها وأمر بأن يقول هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما. Vëzërtë ndëruar, falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahu të baraka wa ta'ala. Salavatet dhe selamet qofshin për të dërguarin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti, për shokët e ti, si dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Në vijim, e lusim Allahun të baraka wa ta'ala që ta bëj këtë takim, takim të bereqetshëm, të na i përmisoj neve zemrat tona dhe veprat tona, të ndihmoj fen e ti dhe ta lartësoj fjallën e ti dhe ta përmisoj gjendjen e muslimanëve në çdo vend dhe të jap atyre kuptim dhe dije në fen e ti të baraka wa ta'ala, të na bëj neve dhe juve të gjithve prej njerëzve të udhëzuar dhe udhërëfyjes ka rruga e drejt, innehu gjalla wa ala, ala kulli shejin qadir. Siç edhe e dini, të ndëruar vlezër, Allahu të baraka wa ta'ala i ka krijuar krijesat, i ka krijuar gjinët dhe njerëzit për të adhuruar atë të baraka wa ta'ala, dhe për këtë edhe i ka dërguar të dërguarit, për këtë edhe i ka zbritur librat, për këtë urtësi madhështore, pra për t'i thiru njerëzit në veqimin e Allahu të baraka wa ta'ala në adhurim, t'u asharojnë atyre dhe t'i thirin ka ajo rrug, si kurse ka thënë Allahu të baraka wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Pra dhe nuk i kam krijuar gjinët dhe njerëzit përveç se që të më adhurojnë, nuk dua prej tyre as rizq dhe as që dua prej tyre që të më ushqejnë. Me të vërtetë Allahu është ar-razzaq, furnizuesi më i madh, dhul quwwati al-matin, më i fuqishmi. Po ashtu në një ajet tjetër Allahu te bareke ve teala ka thënë: Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju njerëz, adhurojeni Zotin tuaj që u krijoi juve dhe ata që ishin para jush, që të bëheni të devotshëm. Po ashtu ka thënë Allahu te bareke ve teala: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Pra dhe kemi zbritur shpallje në çdo umet mbi një të dërguar për t'i thirrur njerëzit se adhurojeni vetëm Allahun dhe largojuni tagutit. Po ashtu ka thënë Allahu te baraka ve teala: Alif lam ra, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Pra elif lam ra, liber që ta kemi zbritur ty për t'nxjerrë njerëzit nga errësirat në dritë me lejen e Zotit të tyre
në rrugën e El Aziz El Hamid. Në gjitha këto ajete vërejmë se Allahu te baraka ve teala ka thënë li'abudun wa'budu rabbakum wa'budullaha apo kitabun anzalnahu ileyka litukhrijan nase min adh-dhulumati ila an-nur. Pra libër që ta kemi zbritur ty për t'i nxjerrë njerëzit nga errësirat në dritë. Dietarët kanë thënë bi ta'limihim, pra duke i mësuar ata, duke u shpjeguar atyre, dhe ajetet me këtë kuptim janë të shumta. Po ashtu ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një hadith sahih: men salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu bihi tariqan ila al-jannah. Ai i cili ndjek një rrugë ku ka për qëllim nxënjen e diturisë, Allahu ati me këtë ja lehtëson rrugën për në xhennet. Po ashtu në një hadith tjetër, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mathalu ma ba'athani Allahu min al-huda wal-ilmi kamathali ghaythin asaba arda fakanat minha ta'ifatan tayyibatan qabilat al-ma fa'anbatat al-kala'a wal-ushba al-kathir wakanat minha ta'ifatan ajadib amsakat al-ma'a fanafa'a Allahu biha an-nasa فشربوا وسقوا وزرعوا وأصاب طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به متفق على صحته. Vezër të ndëruar, si që dhe edini, i dërguari Allahu sallallahu aleyhi wasallam ka qenë mësuesi më i mirë i gjithë njerëzimit, dhe shpesh herë ai sallallahu aleyhi wasallam për të alehtësuar sahabëve kuptimin e asaj që do të thotë dhe për të lehtësuar memorizimin e saj, ka dhën shembuj apo ka marë shembuj të ndryshëm, si kurse edhe ka bërë në këtë hadith ku i dërguari alaikumussalam, ku i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e përngjason udhëzimin dhe diturin shëriatike me burim librin Allahu te baraka ve teala dhe sunetin e të dërguarit të ti sallallahu alaihi wasallam, e përngjason me një shi të rëmbyer, me një shi të madh i cili zbret dhe bjen në toka të ndryshme. E para prej këtyre tokave është toka e pastër dhe toka e mirë, e cila e pranon këtë ujë dhe nxjerr kullota, ushqime dhe barë të shumtë dhe fruta të lloj-llojshme. E dyta është ajo tokë jo pjellore që nuk nxjerr dhe nuk mbin në të diçka, mirë po e mban ujin, dhe nga kjo përfitojnë njerëzit, nga ky uj pin, japin për të pirë dhe ujisin. Dhe toka apo lloji i tret i këtyre tokave është ajo që e ka quajtur sallallahu alaihi wasallam qian, pra e cila nuk ka barë dhe as shëmbin diçka në të, mirë po as nuk e mban ujin. Pra kjo tokë as që i bën dikujt dobi, mirë po as vetes së saj nuk i bën dobi. Hadithi është, para për të përkthyer më saksisht, ka thënë sallallahu alaihi wasallam, shembulli i asaj me të cilën më ka dërguar Allahu me udhëzim dhe dituri, është sikur se një shi i madh që bie në tokë, një lloj toke e pranon atë dhe del nga kjo kullot dhe bar i shumtë. Një lloj tjetër i tokës është jo pjellor, mirë po e mban ujin, dhe me këtë Allahu u bën dobi njerëzve, pin, japin për të pirë dhe ujisin. Shiu gjithashtu bie mbi një lloj toke që nuk mbin bar dhe as nuk e mban ujin. Kështu është ai që ka kuptim në fenë Allahut dhe i bën dobi ajo me të cilën më ka dërguar Allahu, ka mësuar dhe ka dhënë mësim dhe shembulli ati që nuk është interesuar dhe nuk ka pranuar udhëzimin me të cilin jam dërguar.
Dietarët kanë thënë në këtë hadith ka fadlu men alima wa amila bima allam wa amila wa allam, pra vlera ati që kërkon dituri, vepron si pasaj dhe i mëson të tjerët. Dhe nga këto tre loje tokave, pra nxjerrim tre loje të grupeve të njerëzve, një loj grup që kanë kërkuar dituri, kanë pasur kuptim në fenë Allahu te baraka ve teala dhe kanë vepruar sikur si pasaj, pra sikur se ajo tokë e mirë që ka pranuar ujin dhe ka dalur kullot dhe bar i shumtë. Loji tjetër është ata cilët kanë mësuar dhe e kanë shpërndar këtë dituri, mirë po nuk kanë vepruar sikur se grupi i parë, dhe ajo me cilën janë fokusuar është ta çojnë diturinë tek tjerët, pra si kanë bërë vetes së tyre dobi, mirë po kanë parë dobi të tjerë nga ata. Dhe lloji tjetër është ai grup që kanë mohuar asë që kanë mësuar, asë që kanë pasur kuptim në fenë Allahu te baraka ve teala, dhe asë që ju kanë bërë dobi të tjerëve. Dhe këtë e ka krahasuar Muhammedi sallallahu aleyhi e sellem me lojnë e to këskian, që është asë pjelor dhe asë që e mban dhe e ruan ujin. Ka thënë Sheikhu Abdulaziz ibn Ubas rahimahullah, o hadhe el hadith je dullu ala vujubit të fakku hi fit din. Ky hadith është argument për obligu e shmerin e kuptimit fe, pra e kërkimit të kuptimit fe, dhe vë të allum ala kulli mukellef, dhe mësimit për çdo mukellef, hatta la jekune min e ta i feti thalitha, që të mos jetë pra nga grupi dhe loji i tret. Më pas thot shejhu, thumma ente ja abdallah, më khlukun li ibadetillahi më umurun biha, ولا سبيل إلى أن تعرفها إلا بالعلم فكيف تؤدي عبادة لا تعرفها وأنت مخلوق لها. ما پاس تو براتي و عبد الله و ربي الله تكا كريوار الله تبارك وتعالى چتا أذوروش أتا و تكا أرذروار چتا أذوروش أتا ده نوكا روك تيتر پر تكو أذوريم پر ذات سمى ديتوري. پرا si mund të adhurosh Allahun kur ti nuk e din adhurimin me cilin Allahu është i kënaqur dhe ti për këtë je krijuar? Për këtë thot shejhu, pra kërkimi i dijes është obligim. Dhe ky adhurim, pra është thot shejhu, e të fekkuhu fit din, pra kuptimin fe, ky adhurim është dinul islam, pra islami është imani, është udhëzimi, është bindja ndaj Allahut të baraka vë teala dhe ndaj të dërguarit të ti, është uhidi i Allahut, është ndjekja të dërguarit të ti sallallahu aleyhi ve sellem, është udhëzimi me cilin e ka dërguar Allahu profetin e ti sallallahu aleyhi ve sellem, dhe ka thënë wala qad ja'ahum min rabbihim al-huda, dhe ju ka ardhur atyre njerëzve pra nga Zoti i tyre udhëzim. Andaj është obligim që të kemi kuptim dhe të kemi dituri në fenë Allahu te baraka ve teala, të mësojmë dy burimet e saj, pra librin e Allahut dhe sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, dhe ijmain e selefëve që ka për burim këto dy burime kryesore. Po ashtu ka thënë Sheikhu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Dija Allahu të mëshirof se është për obligim për ne ti dim katër mesele. El ula el ilm, e para dituria, ma'rifetullah, o ma'rifetu nebijihi, o ma'rifetu dinil islami bil edille, dhe e dyta el amelu bihi, pra të vepruarit si pas asaj diturie që kemi mësuar, e treta davetu i lej, të thërasësh në të, dhe e katërta e sabru halel edhafi, pra durimi që ndaj dëmit që mund të hasësh në të. Po ashtu ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, men yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, ati që Allahu ja do të midhen i jep kuptim në fe. Po ashtu ka thënë sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, më i miri prej jush është ai i cili e mëson
Kur'anin dhe omësën të tjerve. Pashtu ka thënë sallallahu aleyhi wasallam, men da'a ila huda kane lehu min el ejri mithle ujuri, men tebi'ahu la jenkusu dhalike min ujurihim shej'a, wa men da'a ila dhalaletin kane aleyhi min el ithmi mithle athami men tebi'ahu la jenkusu dhalike min athamihim shej'a. A i cili thërret për një udhëzim, ky njeri do të keqë përblimin e atyre që e ndjekin në të, pa ju mangësuar as pak prej shpërblimit të tyre, dhe a i cili thërret në dhalale do të ketë mëkatin e atyre që e ndjekin në të, pa ju hequr diçka prej mëkatit të tyre. Ka thënë Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, wa wasiyyati li nafsi wa ikhwani, taqwallahi fi sirri wal alan, والعناية بالتفقه في الدين فعلى كل مكلف أن يتعلم من الرجال والنساء كشيلا شيخ تشت دبوش مريان داي الله تبارك وتعالى نتفشهت ذا ندوكيا ذا شت كان كويداس ذا تيابين منت برت باسر كوبتيم نفا انداي جدو مكلف دوهت تاديكتا dhe kjo vlen për burrat dhe për gratë, hatta yata'allama ma awjaba Allahu alayhi, që ta di me çka e ka obliguar Allahu, wa ma harrama alayhi, ta di atë që ja ka ndaluar Allahu ati, wa hatta yuaddi ma awjaba Allahu alayhi ala basira, ta veproj atë me cilën e ka urdhëruar Allahu me basira, me larkëpamësi dhe argument, wa hatta yamtani'a amma neha Allahu anhu ala basira, dhe të ndalohet nga veprat që e ka ndaluar Allahu me larkëpamësi dhe argument. Hadha wajibun lil jami', kjo është obligim për gjithë. Po ashtu, kur është pyetur Sheikh Abdullah al-Bukhari, hafidhahullahu wa ra'ah, nga nxënës të ndryshëm se si të veprojmë kur të kthehemi në vendet tona, çfarë librash të mësojmë, çka ti këshillojmë njerëzit, Sheikhu thotë çdo herë ju themi allimi nëse ma të allemt, mësoj njerëzit atë që e ke mësuar, pra nuk kërkohen diçka më te për prej prejteje. Allahu të baraka wa ta'ala ka thën, inna lëdhine jekthumune ma anzelna min elbejjinati wal huda, min ba'di ma bejjennahu lin nasi fil kitabi, ulaika jel'anuhumullahu wa jel'anuhumullainun, illa lëdhine tabu wa aslahu wa bejjenu, فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Pra ata cilët e fshehin atë që e kemi zbritur ne prej qartësimeve dhe udhëzimeve, pasi që e kemi sharuar për njerëzit në libër, këto njerëz do t'i mallkoj Allahu dhe do t'i mallkojnë mallkuesit, përveç atyre që pendohen, përmisohen dhe bëjnë sharime, tyre njerëzve do t'ua pranoj Allahu pendimin, dhe Allahu është mëshirues dhe pranues i pendimit. Po ashtu ka thënë një ajet tjetër Allahu te baraka ve taala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Pra dhe Allahu e ka marr besën e atyre që u zbritur libri se ju do t'u sharoni njerëzve këtë dhe nuk do ta fshehni. Andaj çdo musliman e ka për obligim që ta sharoj të vërtetën, njejt si kurse nëse nuk di e ka për obligim që të pyes njerëzit e dije, si kurse ka thënë Allahu të baraka wa ta'ala, pas elu ahle dhikri in kuntum la ta'lemun, dhe pyes një njerëzit e dijes nëse ju nuk dini. Këto ishin disa argumente nga aspekti i dituris dhe i kërkimit saj, dërsa sa i përket aspekti të vepruarit, Allahu të baraka wa ta'ala ka thënë, وَكُلِ عَمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ, dhe veproni, dhe thuaj o Muhammed veproni, pasi që Allahu do t'i shoh veprat tuaja. Po ashtu ka thën Allahu të baraka wa ta'ala, ja ejuhen nasu të ku rabbekum, o ju njerës kje një frik zotin tuaj, thot Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wa taqwa hiya al-amal, et taqwa, pra taqwa laku është vepër. Andaj duhet patur kujdes. Po ashtu shejhu jep një vërejtje dhe thot, wa min el wajibi ejdhan el inajetu bi ahli el bejt, pre obligimeve po ashtu është që të ken njerëzit kujdes ndaj të afërmëve të tyre, pra ti edukojnë ata
se cili prej nxënësve të dijes dhe se cili që ka dituri, është për obligim për të që të kujdeset për familjen e ti, ti drejtoj ata ka rruga e drejt dhe tua mësoj të vërtetën që të përfitojnë prej dijes dhe vlerave të ti dhe veprave të ti të mira. Pra, dihet se thirrja e të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi wasallam ka qenë një thirrje e përsosur dhe e plot në vepra dhe në fjalë, andaj biografia e tij është biografia më e mirë dhe fjalët e tij janë fjalët më të mira pas fjalës së Allahut te baraka ve taala. Etika e tij është etika më e mirë, sikurse ka thënë Allahu te baraka ve taala, wa innaka la ala khuluqin azim, ti me të vërtetë je në një moral madhështor. Wa kana khuluquhu al-Qur'an, sikurse ka thënë Aisha radhiyallahu anha, etika e ti sallallahu alaihi wasallam ishte Kur'ani, si kurse përmendi edhe Hoxha Alben më herët. Pra vepronte si pas urdhërave të Allahu të baraka wa ta'ala në Kur'an dhe ndalohesht dhe largohesht nga ndalesa që i ka ndaluar Allahu të baraka wa ta'ala në Kur'an. Andaj kështu duhet të jetë edhe selefiu, edhe muslimani, edhe nxënësi i dijes, pra në etikën e ti, në veprat e ti, në udhëtimet, qëndrimet, natën, ditën, det, tok, ajr, dhe në çdo vend dhe në çdo kohë, pra të jetë dhe të ndjek rrugën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Për atë muslimani duhet ta di vlerën e diturisë dhe vlerën e të vepruarit sipas saj, dhe duhet ta di gjithashtu se ai i cili nuk vepron sipas dijes së tij, kjo dije do të jetë argument kundër ti, sikurse ka ardhur edhe në ajet: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Pra ju cilët keni besuar, përse e thoni atë që nuk e bani? Sa mëkat i madh është tek Allahu të thuash atë që nuk e bën. Po ashtu Shuaibi alayhi salam u thoshte popullit të vet: "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu", dhe nuk dua që t'ju kundërshtoj juve në atë apo prej asaj që ju ndaloj. Pra nuk dua të bëj diçka prej të cilës ju ndaloj. Dhe ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba wa minha wa an ilmihi madha 'amila fihi. Nuk do lëvizin pra këmbët e robit ditën e kiametit, pra nuk do të përfundoj llogaria e tij derisa të pyetet për katër gjëra dhe ndërta përmendi për diturinë e tij si ka vepruar me të. Andaj dija është apo shkon çdo herë bashk me veprat, dhe veprat janë fryt i diturisë, dhe dituri pa vepra është e padobishme, dhe për këtë edhe ka zbritur pra dituria. Njëjtë sikurse edhe veprat pa dituri janë webele të kota dhe të humbura për atë që i vepron, sikurse ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadithin e famshëm: men amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, ai cili bën një vepër që s'është në fen ton, kjo ati i refuzohet. Do të cekim edhe disa prej fjalëve të selefëve që kanë bënë me temën ton, sikurse ka thënë El Fudail ibn Iyad rahimahullah: la yazalu al-alimu jahilan hatta ya'mala bi'ilmihi, ai që ka dituri është gjahil derisa të veproj si pas dijes që ka. Dhe ka thënë Sufjan ibn Ujejna: awwalu l'ilmi al-istima', thumma l'fahm, thumma l'hifz, thumma l'amal, thumma n'nëshr. Pra, fillimi i dituris është dëgjimi, më pas kuptimi, më pas memorizimi, më pas të vepruarit si pas saj, dhe më pas shpërndarja e saj. Po ashtu kanë thënë selefët: kunna nesta'inu ala hifdhi l'hadithi bil amali bihi. Pra, kur deshim të memorizojmë një hadith për t'ja lehësuar vetit, vepronim si pasaj.
Po ashtu kanë thënë selefët, hetefe la ilmu bil ameli fa in ajabahu wa illa rtahal, pra vërehet dituria me të vepruar, nëse gjendet kjo pra vepra, për ndryshe ajo largohet. Ka thënë edhe El Hafiz ibn Kutejbe, kane talibu la ilmi fima madha, jesma'u li ja'lem, wa ja'lemu li ja'mel, wa jetefakkahu fi dini Allahi li jentefi'a wa jenfa'. فقد صار طالب العلم الآن يسمع ليجمع ويجمع ليذكر ويحفظ ليغالب ويفخر. كان يفعل بوكر ذا كثان زنسي إديس مبار دجون تا چت مسوي مسون تا چت پنوي سي پاساي پنون تا سي پاساي چت كت كبتيم نفين الله që t'i bëj vetës, dobi dhe të tjerve, dërsa tani nëzënës i idijes dëgjon që të mbledh, sa më shumë dituri, mbledh sa më shumë dituri që të përmendet, dhe përmendet sa më shumë pra që të dal krenar dhe të dal fitimtar në debate. Ka thënë edhe Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, rahimahullah, idhen qata'at al-a'malu bil-maut, فأهل العلم حسناتهم تتزايد كما apo كل من تفع بإرشادهم فانسه vepra ndërpritën me vdekjen e njerëzit, veprat e njerëzve të dijes shtohen sado që dikush përfiton prej këshillave të tyre dhe prej udhëzimeve që kanë lënë ata në fjalë dhe vepra. Fa haqiqun bil aqili al muwaffaq أن ينفق فيه نفائس أوقاته وجواهر عمره وأن يعده ليوم فقره وفاقته. Pra ndaj është e logjikshme për atë të mençurin që t'jap kohën e ti më të mirë dhe jetën e ti më të mirë, pra për dituri dhe për shpërndarjen e saj, që të përfitoj prej saj në kohën kur i duhet ati më shumëti në kohën e fukarallakut dhe nevojës së ti. Dhe e përfundojmë një fjalë të Ibnul Qayyim, rahimahullah, i cili ja ka dërguar një letër njëri prej vlezërve të ti që ka emrin Alauddin, ku e këshilon me disa këshila të bukura, ku do të citojmë njërën prej tyre, ku ka thënë, rahimahullah, Allahul mes'ulul mërgjuhul i gjabah, en juhsina ilal akhi, Alauddin, fi dunja wal akhira, wa en jenfa'a bihi, ويجعله مباركا أينما كان فإن بركة الرجل تعليمه للخير حيث حل ونصحه لكل من اجتمع به. الله تبارك وتعالى الله تبارك وتعالى كركويم që të na i pranoj veprat tona të mira dhe të shpërblejme të mira vëllahun Alauddin në dunja dhe në akhira, dhe të bëj atë të dobishëm, të bëj atë mubarak, të bereqetshëm, pasi që bereqeti i njeriut është mësimi i khairit që abon njerëzve kudo që gjendet dhe me kë bashkohet. Sikur se ka thënë Allahu te bareke ve teala ikhbaran anil mesih, pra për Isan alayhi salam, wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, dhe Allahu pra më ka bërë mua mubarak, të bereqetshëm kudo që jam. Thot Ibn al-Qayyim, ej muallimen lil khair, mësues për të mirë, da'ijen ila Allah, thirës për tek Allahu, mudhekkiran bihi, për kujtues për Allahun të baraka wa ta'ala, muraghiban fi ta'atih, dhe që ka shtyr për në bindjën e Allahun të baraka wa ta'ala. Thot Ibn al-Qayyim, fa hadha min baraketir rajul, kjo është prej bereqetit njeriut. E kundër ta e kësaj është, ومن خلا من هذا فقد خلا من البركه ايتلي نوك كاكت نوك كا بركات وما حقت بركه لقائه فشهد بركاتي اتاكيمت تي والاجتماع به بل تمحق بركه من لقيه واجتمع به ساتشفشيت ذا بركاتي ياتورتش باشكوهن مت فانه يضيع الوقت ويفسد القلب pra u e jefsidu l'kalbu, pasi që humbet koha, prishet zemra, u kullu afetin të dhullu ale l'abdi, fesebebu ha dhia u l'wakti u fesadu l'kalb, dhe qdo dëm që i ndodh robit, shkaku është humbja e kohës dhe prishja e zemrës.
وتعود بضياع حظه من الله ونقصان درجته ومنزلته عنده ذاك يباهش كاكشت ياول كتينيريو شبربليم انتك الله تبارك وتعالى ذا بوزيتن شأكاتك عيم. ولهذا وصى بعض الشيوخ ثوت ابن القيم بركته ديسا شيوخ كان كشيلو ورده كان ثن احذروا مخالطة من تضيع مخالطته الوقت وتفسد القلب راباني كويدس نغا برزيريا ما ات نيري تشكر برزيهش متى همبت كوها ذا بريشت زمرا فسيتشا فإنه متى ضاع الوقت وفسد القلب انفرطت عن العبد أموره كلها فسيتشا جهر براكور همبت كوها ذا بريشت زمرا إي برزيهم برا تشاشيت نيريو ذا بريشن أتا وكان ممن قال الله فيه ذا بوهت بري أتورة شكاثن الله برتا ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فروطا ذموس يوبند أتورة نزامنا تسيلفا كمسبريتور غفلت داي بركوتيمي تون ذا أكان ديكور أبشين أفد ذا شاشيا أتورة كاتشان أكوت ألوسم الله تبارك وتعالى تشتنا ياب سكسس تجيث نيفا نأتا متسيلنا يشتك ناجر تبارك وتعالى تنام روي نيفا ذا يوفا نغا تكشيات أفات أفاتونا ذا نغا فبرتونا تكشيا باشتو ألوسم الله تبارك وتعالى تشتنا ياب تجيث نيفا برفنديم تمير ذا ألوسم الله أتا تبارك وتعالى تنا ياب خير تنا لارغوي نغا فتنت مضلات الفتن برانغا جدو فتنة شنا شنا ضلالة ذا لوسي ما تتبارك وتعالى تا ديهموي ذا تنزير فتن طرفان تي تا لارسوي فيالن تي ذا تنابوي نيف تجيذ بهدات محتدين إنه جل وعلا جواد كريم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك اللهم وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.